Çfarë ka ndodhur me pamjen e Albatrit Muçiçit, shfaqet i transformuar? Këngëtari Albatrit Muçiçi, si shumë këngëtarë të tjerë, është mjaft i angazhuar në fushën e muzikës. Ai shpesh publikon fotografi edhe me familjen e tij, por në disa pamje, së fundmi ai duket krejt ndryshe. Këngëtari u shfaq si i transformuar dhe nuk dihet nëse fotot janë rregulluar apo ka ndërhyrje të tjera. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.